tragjedi për aktoren e njohur, gjendjalin e saj të vdekur në shtëpi. Aktoria e njohur turke që bëri për vete dhe shqiptarët, Hymeira Akbaj, është trunditur nga vdekja e djalit të saj, 47 vjeç, Sadik Bigat, në apartamentin e tij. Sipas gazetës turke Hürriyet, Daily News, Hymeira kishte 2 ditë që kishte humbur kontaktet me të. Ajo vendosi të shkonte në shtëpinë e djalit për ta kontrolluar dhe e gjeti të vdekur. Nuk dihet ende shkaku i vdekjes së tij, por dyshohet se mund të ketë pasur një sulm në zemër. Gazeta konfirmoi se funerali do zhvillohet sot. Hymeira njihet për rolin e saj si Halla Maide në serialin Fate të kryqëzuara.